אני אשרי. Departamenti shpërndësimit me datën 7/2/2018 ka pranuar nga Ministria e Infrastrukturës shkresën me numër 724/18, me cilën kërkohet shpërndësimi i pronave të cilat preken nga realizimi i projektit të infrastrukturës ndërtimi i autostradës Prishtinë-Gjilan dhe Ujbardh segmenti Banull-Bresalc. Realizimi i projektit të autostradës kalon në për 10 zona katastrale të komunave Lipjan, zona katastrale Banull, Slovi, Smalush, Komuna Graçanic, zona katastrale Dobraten, Komuna Novobërd, zona katastrale Paralov, Koretish, Kufs dhe Komuna Gjilan, zona katastrale Zhegovc, Ponesh dhe Bresalc. Pas pranimit kërkesës Departamenti Shpronësimit në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, gjatë muaj shkurt dhe mars të këti viti, i ka shqyrtuar kërkesën për kaotës elaboratin në aspektin teknik në bashkëpunim me Agjencion Katastralit Kosovës dhe Ministrinë e Infrastrukturës, e cila ka bërë plotësimet në elaborat konform rekomandimeve të dalën nga raporti i kontrolit të elaboratit. Pas përfundimit të kësaj procedure, Departamenti Shpronësimit mbështetur në ligjin me numër 03-L-139 për shpronësimin e pronës së paluajtshme, ka shqyrtuar në mënyrë të detajuar kërkesën për shpronësim dhe ka konstatuar se kërkesa i plotëson kushtet ligjore të përcaktuara në nenin 4, paragrafi 1, nën paragrafët 1.1, 1.2, 1.3 dhe 1.4, si dhe paragrafin 3 dhe nën paragrafët 3.3, 3.3.1. Andaj, me që kërkesa për shpronësim përmbush kushtet ligjore të përcaktuara me ligjin për shpronësim, Departamenti Shpronësimit propozon që Qeveria Republikës Kosovës të nxjerr vendim ekzekutiv me të cilin miratohet vendimi për shqyrtimin e mëtejm të kërkesës për shpronësim për interes publik të pronave të paluajtshme të pronarëve dhe zotruesve të interesit, të cilat preken nga realizimi i projektit të infrastrukturës ndërtimi i autostradës Prishtinë-Gjilan dhe Ujbardh, segmenti Banull-Bresalc që prek komunat Lipjan, komunën Novobërd dhe komunën e Gjilanit.